është patolerushme dhe pajustifikueshme është se ne kemi humbur faktikisht ngarkesën e djeshme të vaksinave dhe kjo është realisht e dhimbshme në një kohë lufte kur çdo sekond dhe çdo minut vlen dhe kur ne nuk po lëmë sekond dhe minut pa shfrytzuar. Por si do qoftë, një gjë është mbase pak po është i sigurt që nuk ka shans që forca destruktive, forca absolutisht të verbra, forca të shkuar që duan me çdo kusht të rimarin peng të ardhmen, të na ndalin në këtë proces. I kanë bërë llogarit gabim dhe kanë marrë përsipër të sfidojnë qeverinë dhe kryeministrin më të gabuar.